sotës të ha. Në shkollën ti me të fshatit ka shkuar një mësues e tjetër. Nëzënësit nuk e njohin. Po mua më kujtojnë. Tëna dhe kur vënohi autobuzi linjës, nëzënësit më prisni në borë. Sa shpet më mori mali për ta. Nora! Tu bëvon! Mirë më gjesë, shokja profesoresh, mirë më grime. Mirë më gjesë. Oli punëtarit, ha bina se një bëret kefi. Mirë më gjesë. Hajde me këmë të mbarë. Falinderit. E ta di që ti, me babon të njemi, e hua, kene vojti. Makar e kene djep, besoj ta ka thënë. Edhe në bëshkim kemi punuar bashkë, unë e la shpejtë se më zindedi. Rara i më zindedi, i nga ka ti me ndërë, këtë shtë të thomë. Edhe ushtrinë, bashkë e kemi bënë, besoj ta ka thënë. Ndofta. Ajmi mi këtë vjetërë, zmajet mënë. Valaj, shpirt një ju, ta, shpirt një ju, co përbën e një për të tjerët. Edhe ti, do mos do, ti do t'i njash. Nese më falë se të vonova, ha? Miru papshim. Aj, miru papshim, që kja nora, miru papshim. E, po t'kesh nevoj për mi, që t'uaj djali tim, se ati në klas do t'e kesh. Kisha parandin se ti do dilje të mëroje. Jo, isha në komitet, pata ca puna dje. Nuk thot vërtetë. Me qëllim ka kaluar këti. Tani nuk do kesh më nevoj për motorin tim. I kundra vajtin këtë rrugë, do të zërë polici. Eci më mirë. Hip të të qoj në shkollë. Jenë vetë bujar? Mirë më njërti. Mirë më njërti, Zena Polo. Tani do që jemi mëral. Ti me detyri në re. Unë posi gjithmonë fushave. Më duke sikur u bëm të huaj. Mua jo. Të dilën do të kthejmë. Shkojmë nga plazhi. Shojmë e bëjmë. Ta bëj gati motorin. Prap kundra vajtje. A madhe ti. Matematike të tëra je. Na vdike me këto regullë. Evo, pun të marë, e me i vejes për së shpejti. Edhe në kokon tënde, miru pashë. Më vjen keq që iku. Bëra gabim që nga cmova për kundra vajtje. Mirë mëgjesi, Nora. Mirë mëgjesi, profesor. O, po që ne, profesor, tani jemi kolegë, me kupton. E sa orë keni sot? Tre. Do të më qerasish në turizëm. Pa tjetër që do të festojmë për sferimin tënë. Po punë e re, detyra të reja, perspektiva të reja. Pastaj tani edhe kolegë të rinjë, më kupton? Ky është Nardi, mësuesi i historisë. Dikur i thrisnim aspirina. I pëlqenin datat eksakte. Edhe sot më kujtoje data kur i prejnë kokën giotin Luigi të 16. Shiko të shejtanat janë. Mëngjesi. Mëngjesi. Sytë e këty i kanë. E jam e bindur që pjesë njëri tjetërin si do tjetë profesor e share, e egra po e putë. Vetëm ki kujtis, Nora. Se në zanë si të putësin të nëzirë në përhundë, më kupton? Mëngjesi, profesor. Mëngjesi. A, Nora, të tja për një këshio. Në përgjësi kemi një kolektiv shumë të mirë. Ki kujtis nga të retorishën? Êshtë njëri që ecen më opinionë, më kupton? Prap, Nardin do kemi mësus kujtisa? Më mirë. Shë më mirë? A i vë notat më opinion? Të vatë notë që kanë kotë për para se të të ngre. Ama se a fusin kotë. E ke mirë me të ti, prandaj fletë kështu. Kjo mësus që are matematikën dhe japë? Ka qënë 5 vjetë në fshatë. Me siguri babaj të ndë ka transferuar këtu. Të së mbanë që koja, kam fajun. Edi nuk bën mirë që shdoj gjonë në shpi u atho atë tjerë. A, shumë e drejtë, shoku sekretar. Kur të dalin të drejtat e studimit, degët shkoni merin i vesh vetë në lagje. As një fjalë nuk kam për të thënë. Disa herë jemi ndeshur me këtë problem. Të gjithë jemi dëshmimtar të luftës dhe ndërhyrjes që bëjnë disa prindër për notën fiktive. Rritja e nivelit shkollës është e pashkëputur nga rritja e nivelit të mësuesit. Këtë duhet ta kuptoj mirë të gjithë. Asnjë lëshim nuk do të bëjmë në këtë drejtim. Kurse si mësuesi nuk duhet të bjerë nën presionin e nxënësve dhe të prindërve. Notat e pamerituara dëmtojnë dijet. Dëmtojnë brezin e ri. I bëjnë dëmë shoqërisë. Në fund fundit,
u hapi në rrugën të paftëve. Qështë e ëmbli dhe urgjente me mësuesit sot? Si vjetë është bërë keqë puna? Pse keqë? Se cili të vlerësohet me atë notë që meriton? Shumë bukur. Në universitet do të shkoj ai që di më shumë. Dhjetat e tua tregojnë se ti di më shumë se ne, ha? Son papa galte dhe me dhjetat doli dhe Elena po ngeli që vitin e parë në universitet. Aty mri. Kjo vërteton atë që kërkohet. Në fakultet nuk duhet të shkojë një njerëz që fshihet pas dhjetave të pamerituara. Emër vëlla. Unë shoh vetëm ti ma, zgjidhet kap më parë. Në shtëpinë time vetëm muhabeti mesatarës bëhet. Secili mëson për veten. Mua do të më vinte rënë të marr diçka që meritoj. Më duket sikur do t'ja hedh vetësimën. Rëndësia që mos mbetesh idiot. Pasaj puna e notës është opinion. I fiksohet mësuesit që aq blen dhe pik. Ja për shembull unë që nga viti parë 9 e kam pasur matematikën dhe vjet po aq më doli. Lere, lere, ka drejt zimi. Duhet mësuar më shumë se universitetit i nxjerr lakra. Hej, ti vazhdo. Vazhdoni o tjerët. Ta edi, nuk e përgatitur? Nuk ndihesh mirë? E zgjidhim bashkë. Vazhdo tani, e kështë tjeshtë. Hai, Liriana. Zbëre mirë që ule. Ky është gabimi i parë. Së dyti edhe herën e kaluar nuk mbeta e kënaqur nga ti. Kurse sot kisha ardhur fare pa përgatitur. Nëse ka ndonjë gjë që secën, ma thuaj. Pse është? Për sot katër. Ti, Liriana, 10. Ti as konsultimet nuk i ndjek. Kam qenë smur. Kështu justifikove edhe herën tjetër. Ju nuk doni të më besoni. Nesër. Faleminderit. Jeni të lirë. Sot vishti. Nuk presi jashtë. Edi, që të pengon ma thuaj? Këtë disa herë që vjen pa përgatitur, konsultimet nuk i ndjek. Së shmirë që justifikohesh. Ke shumë vëshlëqe, Edi. E së shtë hera parë kjo. Vjetë më doli nëndë. Dhe ti mendon se nënda të regon që ti e ke përvetsuar lëndën? Në rastin tëndë nuk është nota ajo që të regon. Mos është katra ajo që të regon i vetin tim? Ti e meritova atë. Nese, unë do të përpiqem që ti ti ka përcesh bëshloqet, por ama dhe ti duhet përgatitesh. Kështu do të bëjmë më mirë punën. Është detyre si cilit. Sot pas dit e lim një konsultim bashkë. Ju më keni inat, me qëllim a bëni që të më prishni mesatare. Po s'ka gjë, do të shohim. Nora, po të presim.
Shokët e ekipit kontrollit po na presin drejtorit. Po ti çfarë ke kështu? Nuk e ndjen vetëm mirë? Jo, asgjë. Apo të ka mërzitur në incenos? Më dhem pa kokë. Hajde ta se po na presin. Shtu desh. Kot, fare kot. E çdo të fitosh. Mirë thot i mat, qinj i urt pi dy nëna. I pi, i pi, po i pin gjunja ma. I duket vetja si Marie Curie. Të trajton sikur jemi 8 vjeçare. Le të zonë revista shkencore dhe na jep ushtrime suplementare. E na jap ato që ka libri dhe boll. E bezdisshme. Mos ja vesh kot. Ki Marie fali hakun. Po më duhet më matematika, unë do vazhdoj për juridik. Ora, e di që se ke keq ti. Po sigurt vihet unë atë deg. Po ti vjen se të vazhdoni për mjeksi. Mundurom mundi. A më servi ngjelë gjithë jetën 100 qipi dy nëna. Po çfarë më edi? I dishtë ta matematika. Kërkon që të më marrësh ti në patronazh. Mira, të rëfëllëm që nëjësër. Mira, më lëra. Mos ja vërë e se është i mërzitë, sa. Po, si thashë. Jo kështu se do grisësh pantallonet. U bëj disa ta herë që i të gjojtë njëta të frejti. Po edhe vjetë shua filluat me mua. Të më falni, po nuk thonë kotë, më mirë syri se sa nami. Qetësohu, qetësohu, nuk është punë nami këtu. Kanë ardhur disa ekipe në shkollë, dhe të gjithë kanë bërë të njëjtat vërejtje në adresë. Po ekipet së pari dëgjojnë opinionin tuaj, kupton? Dhe pastaj ta marr mendje që do influencohen. Jo më kot kërkua dhe vjet largimin tim nga shkolla. Un kam kërkuar largimin tuaj nga shkolla? Ulu të bisedojmë shtruar. Nëse nëse nuk ka rëndësi kjo gjë. Po ço çdimi edhe neve. Bëjmë sikur nuk kemi sy dhe nuk kemi vesh, po të tëra i marrin vesh. Un kam raportuar të metat që vjen rën trupën mësimore. Kto i kemi biseduar dhe në këshillin pedagogjik. Kritikën ta kemi bërë në sy. I dim ne pato kritika dhe raportime, i dim. E nga i dini ju? Po, nuk ka rëndësi këtë gjë. Jo, ka shumë rëndësi. Të më falni mua se rrate i cilët e mpresin sansit. Si do qofë bisedën do të vazhdojmë mbas mësimit. Natyrisht, do të vazhdojmë. Mjetet financiare për mbrojtjen e ushtrisë e të popullatës kishin shteruar. Përçarja feudale ende nuk ishte kapërcyer plotësisht. Disa bujar të fuqishëm si Dukagjinët kanë një qendrim të hapur armiqësor. Për sa i përket aleatëve të tij, Skënderbeu pati një mbështetje tek Janosh Hunjadi, i cili kishte vdekur në vitin 1456. Edhe një herë tatën? Në vitin 1456. Ec. Un kam raportuar të metat që vjen rën trupën mësimore. Shtetet evropiane kritikën ta kanë bërë. Papa Piu i dytë e ftuan Skënderbeun të merrte pjesë në kryqëzatën e madhe që përpiqeshin të organizonin kundër turqëve osman. Dhe shpresat për suksesin e saj i varën kryesisht tek Krimëria shqiptare. Duke e parë se kryqëzata po vonoi dhe me qëllim që të jepte vendit mundësi të rimëkëmte pak a shumë ekonominë e shkatruar. Ha. A sipër? Nxjerrë shpejt. Shpejt. Po kjo ç'është? Një lojë. Loj. Është një loj që bazohet në grumbullimin e shifrave. E cio. Ashtu, në? Dili është. Pa na falë, profesor Budesh. O! Oh. O! Oh. Ec! Pa na falë. Ec! Të thash. Dhe juve që cio. Pa na falë, profesor Budesh. Ec! Të thash. Vazhdoti. Duke e parë se kryqëzata po vonoi dhe me qëllim që të jepte vendit mundësi të rimëkëmte pak a shumë ekonominë e shkatruar, Skënderbeu lidhi më 1460 në vitin 1460 me turqit një arpushim për 3 vjet. Në luftën e brendshme që kishte shpërthyer në mbretërinë e Napolit, Skënderbeu kishte interes të fitonte Ferdinandi dhe jo kryengrisit, pasi këta ishin në marrëdhënie miqësore me Turqinë. Ha, më vazhdo. Po ti po kush? Bravo, profesor. Ka që pakë? Unë i thashtë të gjithë. Pas ke thënë të gjitha? Mirë ullu. 7. Profesor, po unë isha pregatitur. Ta bura 6. Bukur. Vajzhej me mësimin e ri. Hitori. Shko, shko. Ta pësosh më keq. Nuk ka pse ta pësoj më keq. Ne pam gjithë që aspirina po mere me kubi.
S'po ankohem unë për 4, do ankohet këj për 7. Rrë që nëse po të dojë profesor Nardi nëzjerë fishek. Jo, more. E, mirë, mirë. Drek në mirë. Drek në mirë. Drek në mirë. Ti nuk e pse ankohesh. Ti kisha fajnë vetë. Drek në mirë. Drek në mirë. Profesor. Ha marrë që ke? A, dhe që marrë ti se engjel tani? Ke bërë një prapsi? Jo, po. Po qëfar? Po vëri 4. 4? Kush? Matematika. Jam i bindur se ma bën me qëllim. Dhe ju si profesor kujdestar duhet ta di. Dali njërë, dali. Drek në mirë. Drek në mirë. Që notët të tjera kene matematikë? Një 7 dhe një 6. Do më thanë se... Deri tani ty të del mesatare 6. Keq i duart. Dëgjove? Shumë keq. S'kam fajë unë, profesor. Ajo m'griti për para njave, pse m'gre prap sot? Pa bën me qëllim që në prish mesatare. Një është fiksuar në kokë se kam bështlejqë nga viti kaluar. Se qka me mua. Të gjithve ju bën për shtypje. Baba, i di këtë nota? Jo, se... Se ke patur frikë t'ja thuash. O pse nuk e vjen dini i baban? Dëgjoj, Eduard, e ke marrë letë të punë, po vëri gishtin kokës, sa në matur nuk bëhet çaka. Ja dhe goxha djalë. Profesor, po unë... Ejtë si, stani, hajti. Drek në mirë, profesor. Drek në mirë. Drek në mirë. Drek në mirë. Faj kemi dhe ne, që dashur pa dashur, bjem në presionin e disa prindrëve. Vjet pata një vajzë që meritonte për tetë. 1001 presione dhe ndërhyrje dhe janë zora 9. Mirë po vajtin fakultet dhe pikrish në lëndën ti në mbeti. Kur e shonë rrugë më vjen turp nga vetja. Në fakultet mund shkonte 1000 zoti që e meriton të nëntën. Ashtu është vërtet. I ka unë. Pri dalim bashkë. Drek në mirë. A Nora, të rjutë një minutë. E po i ka unë si s'kam bërë asgjë për drekë. Miru fafshim. Miru fafshim. Nora të më falesh, po së të ti e ka që mos mirë njësi. Pse, profesor? Po ti din që Eduard ishtë në zënës në klasën që amun këtë distar. E din gjithashtu dhe pozitën e vështirë në të cilën do dhe mund tani. Opinionin e mirë në thonjësa që ka drejtoresha për mua, konkluzionet ekipit, dhe pikërisht tani që kërkohet cilësi ti shkon dhe mullë për tjindjen dhe mesatane në klasës. Me gjitha të ti e aqë vajzës juar, sa të mos më dhësh mua dëmë. Pastaj, edhe papa i ditë, po ta marrë veshin gjithë të tjilë, nuk dhe ti pi mirë. A i dhe bëjmirë të vjetë interesohet për djallin, se nuk ka ardhur asë njëherë. Ne, se Nora mos në citonë. Sigurisht je e fyër nga sede e ditë, po që ke ti malër mua, do t'ja hequn veshin ati. Po gjithë problemi ishte kë, në taj do për qiturë. Të lutëm, shikoj dhe njërë, ha? Ju lutëm, thojni të mësojt cilet mirë. Se kam për shtypin që abuzon me emrin e fjatit. Dhe me kujdesin tuaj të veçantë. Nora me papa e me Edi do t'a bisedoj unë. Po puna ishte 4 qivure sot. Pa i kupton. I din mesatarja 6. Dhe kjo gjë i rrezikon të drejtën e studimit. Se sa i del mesatarja Edit, unë këtë nuk e di. Shkolla nuk është pazar. Drek në mirë. Mos ma vënë regjistër se më prishën mesataren pasaj. Aha, na shkrive, shoku sekretar. I shkule vajzë se qeshme. Pat keq. Pat keq këtu. Po kur vjen puna në mbledhjet e organizatës, emrin tim e lakon në të gjitha rastat. Shembull tipik apo jo? Kjo varet nga ti. Mëso, bëu më serioz. I qdor nga meritat e babait, se nuk shkojnë. Mirë thot gëzimi. Ti qep. Mos e përdor kështu tash. Po, sipas te un jam karagjoz, ha? Nuk sa njëri që karagjoz. Ej, çuna. Po matematikës, çfarë natë do të bësh tani shoku sekretar? Ja, këto janë karagjoz lloj. Ku ti thua karagjoz tjerë? Ty të them. Kemi ç'kemi bashkë të zgjidhim me njëri tjetrin. Sa për mësuesen asnjë nga ne nuk lejon të flasësh kështu. Te nuk është astrimëria se edukatas. Ikas. Mund servil? Iki trega matematikës po ta mbajti ja ku e ke. Po ti të thua se ke babain komitet. Dhe mendon se gjithë do të mbajnë në pëllën të dorës si të mban profesor Nardi.
Në shtëpi po, po këtu mene nuk të shkojnë. Kjo të regon dopsin të ndë. Më bëri borç. Qi kështë fajnë? Kurse a veshtë edhe një. Nuk bërë mirë. Edhe ti kundra meje? Ika tërë, shko me ta. Mërë më kapi që lokasapi. Kërkonte të të hyja mik për të birin. Që di se Ardian i shmirë lëndën time. Se marvesh që nevoj ka i të fusë mik? Këtë i thashe dhe unë. Pa e ngull të kam. Më mirë të kesh një mik thoshe se sa i në qiflik. Ore që e lo e thash. Po nuk punoj në qiflik. Unë jam agronom në fermë. Po pse pikërisht aty? Ku e dija i se ne? A, menor. Ti kujton se njerëzit se kanë marrë vesh. Mamën time e kanë uruar disa herë. Edhe time? Ke parti, të bëjnë të fejosh me zortë. A, do me thënë ti Skenderman? Kush unë? A, mëj matematika ime. Po ty sëndroj do të me asë një lënd tjetër. Me gjithë se të them të drejtën, matematika më ka torturuar të rjetër. Shtibësh, ky pas ka qenë fatim. Ha, si e kaluat sëpë? Shke kështu? Iq. Me ke e zen? Vjen me mua të furnizojmë autobusin. Mirë. Do me thene, nuk do të regosh me kje zene. Mirë, si të kesh qef. Vetë se unë do të doja që ti t'i esh burë. Edhe në shdo rast i dalë zotë vetë vetës. Njeriu edhe mund zire në njerë. Por ama atere kur ka të drejtë, dhe kur duhet të regoj vendin një maskaraj. Ip të një. Faleminderit, Leko. Mirë ardhë. Deri sa nuk të regon, dyshoj sa mos fajnë e ke patur ti. Edhe po që kështu, mirë da kanë bërë. Unë nuk duaj që i mbirë tjerë njëri dobet. Më mirë mos më pyet, baba. Kur astiste që unë bëja në njerë shërë me shokët, i matë nuk më pyet se pse u zurë ose kush e kështë e fajnë. Po mjep të një tru të mirë që e mbaja mend gjatë. Po tani kohët ka ndryshuar. Mamaja në punë me turnë. Unë po si që shkon nuk më lidhen fare në shtëpi, kështu që ju të katër mbeteni tërë ditën vetëm. Edhe kjo do thotë që ju tani një bërë më të pavarur, apo jo? Për mua nuk ka shumë rëndësi shkon në universitet, apo jo? Kryesoria është se çfarë njeriu të të bësh. Të kam thënë disa herë. Po s'ke i zoti për shkollë, të fut gjenerik në park. Një tjeta, profesor. A ka mundësi një fjalë të lutem? Ha, më rëqyra. E ke shalin për atë pagabonin tip. Hade. Ju e dini, profesor, e kam djalë të vetë pas 4 qupave. Mirë dhe mirë. E, po të dalë një kasojin me universitet, se su bëj kiameti, de. Qelo. Urdro. Do t'jetë më i pëmëndshëm në mësime, më kuptoj. A, mani, profesor, më e bëni problem. Shikojnë si kur të keshët djalin të uaj. Valaj, kemi dinet pa gjumë. Unë ndesh aty vje edhe një shtëpi, për nuk me laj bagabonin. Do të shikosh. Për e kam fajnë vetë, valaj, unë e kam fajnë, ka va që e bletë, atë qaj të lotë. Mirë dhe mirë, se do të shikoj, mirë. Falemderit. Vete të më falisht, anë i se për në të kujtë. Falemderit, qumë jemi bërshdi familish, valaj, qumë falemderit. Të një tjeta, Nardi. Të një tjeta, më falisht, se nuk i pash. Së shpeti do të dërgojmë kuadrin që kërkoni, e kemi biseduar në kryesi. Mondem shoku kërës? Pritë more, djali, e shikon që jam i zënë. Ne më të domosdoshme kemi instalimin e aparaturave të reja që në kanë ardhëm. E qarë, doktor. Jemi në pritje të teknikve nga Tirana. Falemderit. Ajde, miru pafshim. Shnetë, të falë. Të një tjetë. Të një tjetë, doktor. A, more, kam berë. Që kemi? Po, në vijë është ajo punë. Më kanë njoftuar shokët e seksionit komunal.
Dy familje janë ato që përbëjnë 5 kurora, do t'i strehojmë në blokun e ri dhe në truallin e atyre shtëpive, do ndërtojmë një godinë të tipit 77-4. Është biseduar me shokët e urbanistikës. Hajde tu një tjetër, miru pashim. Shëndet. E mor djallë, që ke ardhur që pak dhirë? Po ja, probleme, shqetësime. Më tha, shefi seksionit se ka dërguar një ekip në shkollën tuaj. Ekipi? Tani, t'ju them të drejtën, shoku Kristoforo nuk erdha për këtë problem, po... Me që ju më pyetët? Daritoresha e nisi sërisha të avazin e vjetër. Ju e dini shumë mirë. Po, këtë radhë e o bën që t'ju tregoj dhe juve se ajo ka të drejtë, më kupton? Donë që t'më zëvëndsoj po me duartë të tjerve. Leqë, do t'ju tregoj dhe një relacion. Dhe mi siguri që këtu e emërim do t'jetë në kryet e listës, më kupton? Lardit dëgjo këtu. Nuk dua të më thuash më jo më ka i natë drejtoresha, jo po kështu, jo po ashtu. Vrejtjet që kanë ekipet për ty, nuk kanë lidhje me drejtoreshen. E mbyllëm si e mbyllëm gjertani, thamë që ti do t'i shtrohesh punës dhe unë s'dua t'a dëgjoj më këtë avaz. Qartë. Do shta do t'je më mirë që të vinit vetë një herë ndi nga shkolla. Nejse, në fakto nuk erdha për këtë problem. Të shtunën, Edi t'i kanë vënë 4. Ashtu? Deshe t'ju vitën në shtëpi, por me ndova e djelë dhe pash mos ju për ishpushimin, më kupton. Ju them të drejtën kam frikë se mesatare nuk du t'i dalë me shumë se 7. Dhe që shme e keqe, ishe bërë fjalë me mësuesen e re të matematikës. Me ato ju transferua si vjetë nga fshati. Po ma ha shpirtin këtë djallë. Asgjës më dregonë. Sa herë pyes, hiq më thot. E dije që do t'ja prisha gjakun. Po nuk mund qëndroj indiferent. Si kur të pinim nga një kafe. Nuk kemësim? Jo, orët e pare i kam pushim. Niko, mirë që të pash. Të një tjetër. Që bënd, si e? Faleminderit, ju si jeni. Dje isha në kooperativën Shkëndija, ishit mrapa me riparimet e shkollës, fillojnë shirët. Ashtu është, po e kemi pak të vështirë me punë e transportit, shoku Kristofor. Kam biseduar me shokët e parkut. Makinat me qerestes sot do t'jen gati. Po mirë atër e më rëgu. Miro pafsh. Miro pafsh. Shëndet. Nuk e kam hallin tek mesatarja. Duhet më kuptosh drejt. Është vetëm opinioni që më vret. E kuptot. E di që më vjen turp të dalë në qytet? Jo, unë për vete nuk e vë fajn asaj mësuses. Si e ka emri? Nora. E, më kujtohet. Ajo se besoj se ka në një natë me mua. Si që them? Si vjetë është transferuar në qytet apo jo? Po, si vjetë. Ti, si mësus kujdesar, duhet interesohesh më tepër për nxënësit e tu. Unë nuk kam si ndërhyj për ti mbirë. Do duket sikur abuzoj me detyrën që kam. Ashtu është. Andaj bisedoj njërë vetë me atë Norën. Po bisedova, shoku Kristofor. Sa po mbaroj mësimish? E kishe marrë vërsi për ti mbirë. Dhe asë njerë gjatë t'i zimesin nuk e ardhur të më vësh në djeni. Kjo gjë nuk të falet. Që thënë të drejten pa të menduar se Nora nuk do sjetë e kaq petante me djalin tuaj sa jo, që... Jo, më kuptot drejt. Unë nuk dua që ajo t'i verë notat pa merituar atë imbirin në asë një mënyrë. Ajo nga ana e saj duhet që djalin t'a kishtiru në konsultim. Edhe mua duhet më gjizhvën djeni si prind, që Edi pas ka dopsi. Po, ajo thotë se ju kaftuar disa herë në mbledhen e prindërve. Po, ju nuk e një patur kohë. Jam i zënë. Përse të mos vinte ajo vetë në zyrë, apo i binte autoriteti? Po, shushtë. Shnodha tjera kanë lëndë e saj. Një 7 dhe një 6. Do me thënë kjo 4 e paska vën kapakun. A e rëgjvjen e më thua ta regulojmë, shtë regulosht, djali që nga djegur. Nuk është djegur akoma, pse? Shtë përvëlluar e jo djegur. Dhe në lëndët e tjera qalon, apo jo? Që t'ju them?
Ma hëngri shpirtin kjo djallë. Nuk a gjarë vlezërve të gruas. Që lutem. Ditë një mi. Njërës. Pse të këtë ardhë? Ecë dhe gjëllatë dhe mëtë, ku se doron në shpi. Uri, shoku Kristofor, t'ju presë ma mirë poshme. Po. Edi, ka ardhë babaj. Pashë, pashë. Për atë që ndodhin në plazh, nuk e diskutojmë që fajin e ka Eduardi. Po mua po më shqetëson diçka tjetër. Notat e dobta që ka në lëndën e matematikës. Eduardi nuk përgatitet sa duhet. Edhe në lëndën time, Çalon, unë nuk jam e kënaqur. 7, 6. Deri vjetëri nuk kish probleme tila me nota që e mirë. Veçanërisht në shkencat e natyrës. Duhet punoj më shumë. Abitem, sepse i mbirë nuk e ndanë libri nga dora. Në konsultimet e matematikës nuk ka shkuar asnjëherë. Kemi përshtypjen se e ka marrë lehtë maturën. E kërkon pa merit notën e mirë. Bile, arin deri atje sa të kërcënoj edhe mësusen. Ne për këtë e kemi thritur edhe në drejtori. Besoja u ka thënë. Unë kam dashur vetë vite kjo, por... Qartë, shoqjo drita, qartë. Me sjellin e ti do të merën vetë. Po, edhe ju ta kini pa kujdes. Bisedojeni me mësusen e matematikës, sepse... Ndoshta ajo ka formuar opinion të keqë për... Shoku Kristofor. Jo, janë të ri, të papjekur. Ne si prinder shqetsohemi shumë, më kuptoni drejt, apo jo. I del mesatari e ullit. E po... Kjo më varet nga Eduardi, shoku Kristofor, nga puna e ti. Sigurisht. Si do qoftë, bisedojni me mësusin e matematikës të ngrejmë më shpesh në mësim. Kam bindjen se Edi do mësoj më mirë. I ka të gjitha mundësit. Atë dëshërojmë edhe ne. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Nora! Oh, Velo! Si e Vela, mirin, si dukesh? Mirin, ja me punë. Për sëriat linke? Nuk i ndajet Vela se rrugë, jo. Ja ka marrë dorën. Kush ullet në vendin tim tani? Po, kur bie shi, ullet bujari. Gjithë një do të nga të mash. E, pa jo të shkretë, shkrepeni mjallë të zjatës në nëzorë të tinje. Si ke nga shtëpia? Mirin, mi mirë. Nora, unë kam një djalë atje, në klasën të ndë. Cili? Gëzim. Ashtu? Po si nuk më ke thënë? Atë në shkolla si e duko? Po ja, ka ardhur gruaja. Ai djalë është nga më të mirë të klasës. Shiko, mos më mburkej shumë, se lëvdatat nuk i bëjnë mirë askujtë. Jo, vërtet. Mirë, mirë, faleminderit. Këtë rrogë mbaje vetë që të blesh ata klasin Friorgan. Nuk është nevoja, mama, ta kam thënë njëherë. Jo, vajzë, koha ikën pa undjerë, dhe ti se vën fare ujtë në zjarë. E di ti se shokit e duaj... Mama! Ke kështu ti, pse ke parur buzët? Asgjë.
Të lodhin ata pici rukët. Më mirë ti ishe bërë doktoresh. Inxhiniera. Në fshat isha me qetë. Atje fëmijët janë më turt. Veç kësajnë të dvjeçare sa hash shpirtin mesatarja. Mi qëtë atë nuk e më penduar që janë bërë mësuse. Për di ishe zënë me djallin Kristoforit. E mora vesh. Më pa që lo kasapi në dyqan. I kishe vën katër. Ajo vetëm që nuk mëson. Por është edhe i përgëdhelur, i pasjellshëm. Ç'të duhet ty, vajzë? Harrove? 5 vjet i bëre në fshat. Tani që ke kohën për fejes, shkon dhe grinde, e me kë? Me djalin Kristoforit. Mos dëgjo fjalët e botës, mama. Po si kur vitin tjetër të jetin përsëri në fshat? Jeta ime nuk është në dorën e Kristoforit. E kush do të marrë ty, më e shkret? Mama. Ka mallin tënd, vajzë. S'më zë gjiminatën. Shokjet e tua janë me fëmijë. Çdo ditë që kalon, unë nuk jetoj me frikë. Dhe këtë rrokë që marr dua ta marr me ndeshmëri. Mu fëndon ku fletë kështu. Nora, mos më bërë. Më kupta drejtë. Jam nën. Ndoshta mamaja shqetësohet me të drejtë. Në fshat isha më e qetë. Kur vonoi autobusi më priste bujari. Motorin e tij e dëgjoj që lart. A ti sikur i thosh njerëj që isha bërë vonë. Punga i gjenëm, vete ja thot gjitha babajt. Nardi mendon për të mirën tënde, a i le kokën për ne. E di pse si të këshu a i, servili. Mos fërë kështu për profesori, s'ka faju të atë që nëzhejt me ty. E shikon si kretë, turp të kesh. Po, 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 erdi. E të dy gjëllafit, anë. Kur është ai? Ku e di unë shkreta, ja këtu rrotull ishte. E di, mbyllet bagjan kur të zbresër se futet qiu. Mirë, e mora vesht. Jo, mirë, po mbyllet, se këshu thoni nga herju. E di, që bërë në ty? Ja, po regulloj antenë. Lera antenën dha. Që kujton ti se jam në komitetun? Ha? Një në punës jam. Edhe në qofë se jam atje ku jam, nuk do të thot të të nëzjerë ty të drejt në studimit. Se nuk jam qiflikun tim. Bëllë, u lodha me këtë. Që nese do fillosh punë? Ata që punoj në fermë ose në fonderi nuk janë njerës të dënuar. Si themë? Tani edhe mua më vjen zorë të shkojnë shkollë. Si jam ti për shkollë? Je në vete, more. Unë vdes dhe nuk të letë hysh në punë që tani. Kristofor, mos i vërë zjarin shtëpis. Djali nuk të ka faj. Se mos desha i të vritesh e ti e të vje këtu. Pa dashje. Edhe doktori kujton se të rëzova unë. Ndoshta jam vërtet njëri i keqë. S'kam që të them.
do t'alë shkollën që sot. Kështu që dhe ju mos keni më të lashe. Dakord? Jo. Shkollën nuk do t'alësh. Dëgjove? Dëgjova, thoj. U sa mirë që erdhe. Mirë? Sigurisht. Si e? Mirë. Mirë? Hajde. Mirë. Amor, papa. Amor, entrim. Si dukesh? Kotu mundohë, s'kam në i gjëtë ma. Mirë në një, se e lodhën nga rruga. Nuk doa, mama. Më mirë. S'beti njeri pa ardhë. Po, tek porta pash dhe që lo ka sapin me mësuas nardin. Nuk i lindëroje që t'foteshim. Si ndodhe, baba? Lere mëse nga i ku ajo pun. Thuaj mirë që shpëtova me kaq. U bëra shkakun. Shkaku bëa jo matematikës. S'po marrë vesh gjë? Ja, le ta thot vetë. S'kam që të them. Mirë atere po e them unë. Profesorishe matematikës se ka marrë me sytë keqë. Vanjeli. Ri, Kristofor. Po s'desh mësoj, ka vënë e punë sa duash. Mos fol kështu se ju t'vëlla ka gjdo. Pse mos ka ju në balgë? Derisa nuk do të mësoj, le të futet në punë. Kështu i vjen dhe mend. Shkollën le ta vazhdoj natën. As ditën as natën, do ta lë fare. Ilir, unë nuk e lë djalin të ma marr me qafë një mësuese matematike. Fillove prap ti. Kristofor. Një minutë. As një minutë. Ti nuk do ta kuptosh që ajo dhe drejtoresha e kanë vënë djalin në shenjë. Po mos ti kishte vënë atë drejtkatër, as ti nuk do të ishe këtu. E çfarë duhet bëjmë sipas teje? Ta heqësh djalin nga i gjimnaz. Ta çosh në gjimnaz tjetër. Ja atje ku është drejtoresh Levka. Derisa s'ia tregove vendin orës. Ç'kujton moj ti se jam unë? Ë? Këto gjëra mos mi përmend, më mos më nxe. Atëre, hiq në orën. Je në vete? Këtu e ka? Pa thyer kokën mbi libra, nuk kemi gjë në vij. Vete ke në dorë. Edhe që sot e tutje, as një dit nuk do dalësh nga shtëpia. Ha, baba. Ha, më i bi, se më bërë me rak. Ashtë të mos ka ndodur gjë. Ja. Që kur ke qene vogël, s'ka ardhën ndo njëherë. Asë nuk e di pse e ka. Ndoshtë nga qërë bënave gjatë. Patëm dhe. Me shkohën si shkohën. Mama jam mirë është? Mirë. Ushtrimi 24 asë mua nuk po më telë saj natë që më vjen. Pyet pësimin. Pa i s'ka telefon, do të shkoj të pjus një rardi. E di. Që takuar baban tim në spital. Më tha se babi do të dalë pas 3 ditësh. E kështë të lehtë. E ti? Zdo të bëjmë të të dilë, do të shkojmë ka plajë me klasën? Ja, unë nuk vidat. Pse? Dalim qërgullimi. Ti i lezeqë. Avash, avash, se mësa shkrysh telefonin. Do ishte mësëm bashka për. A i ke marrë leje, doktorit ortoped? Që kujtë më babin tim ti? Baba jëtë nuk ishte qef që ti të bëjshë mjekë. E kujtë ti? I thati me ti në spital. Ke qef ti themu të të nëziri për agronomi? I sa jonë vetë të do ishte mësëm apo jo? Qoj. Hajtë pra, miru pafshim. Miru pafshim. Alo? Ha? Kujtova se e mbyllë. Mbyllë dhe ti e pare. Miru pafshim. Miru pafshim. Mos kujto se, me që të fola unë i pari, po të lutem të bësh shoqëri me mua. Ne jemi shok, e së shmirë të merem i vesh me grushta. Unë ta thash në syja të që mendoj, dhe ti skep se manë mëri. Me gjitha të ti bëjë si duash. Êshtë të qëdiqëm, edhe unë i fola. Merë kot nga jesë i pushka dules. Sështë puna, Arjo. Ne duhet të animojmë të gjitha të. Nora, ka mundësi një minutë? Të kërkova dhe në shtëpi. Pse? Kam nevojë të bisedoj me ty. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Mirash, Nora. Nora, nuk e di nëse ke marrë fish, por shoku Kristofor është tuaj në spital. Pse? Ka thyer keq krahun e tij. Shkuara. Interesant, se si janë edhe njerëzit. Kanë hapur fjalë sikur u bë shkak ajo katra që i vuri ti Edit. Na ti lutem Lori këto shaka. Po të betohem që nuk po bëjë shokën. Biletis si thonë, si kur Kristofori, kur morët ishtë që të pidit ju ilë mesatare, më kuptonë në zeja se ka ishtë. E eti pasaj kalama, nga friga tjati, din nga shtëpia dhe hipën më në majtë të tarasës. Nora, mos qesh,
Po të bedohen që mund të ndodhë të ndoj një patkisi, po ti e kupton, baterien, adolescenca pasaj ka shpartimet atashme. E ato unë kam parë në ora që Kristofori shof vetëm një kuatër i arsyesha, por dhe një print i radhë, moj e bëri qeqë të birin. Sa mirë që në ke ndodhur dhe ti atje? Jo, unë në fakt nuk isha. Ma oma tha qelo kasapi që kështë qenë për vizite kë një mikë i shokut Kristofor. Nora, po si kur ti pe një dhe ti për një vizit në spitalet, ja po të ishe shkojmë dhe zbashku. Po, nuk kam dojmë misimet e. Nuk ka të bërë. Pasaj, nuk kam etur njerim e kjëtet pajvajtur. Unë mendoj se edhe për ty të tjetë mirë këtë. Pse? Po, masë keni plot gjera për sëkjarua njerim e tjetërën. Pasaj, Nora, ti duhet të kuptosh, Kristofori në rallë të parë shprind. Po mirë, te i të mbazdit e presë që të vi. Po jo, e ka urgente. Pasaj, ku i ditë se sa mund të ndrojnë në spital? Pasaj të më falesh, po e të nga ana pedagogike, nga ana psikologike, nga ana... Mi që e paska ka që urgenti, shkojmë atëherë. Po mirë. Të lëngun e mollës, po të lë. Mili? Eja, mordja, leja. Ja, më thali, por nuk jam vetëm. Prapo munduat, profesor? Shkuar ashtu, Kristofor. Faleminderit, urdhoni rrini. Si jeni rrini, shkuar? Mirë faleminderit, urdhoni. O pse u arxhua që? Shë, Kristofor. Ti nardhe i qëndro këtu, shtë bërë spital, po jo nuk atje i qëndroj dhe në kamës. Urdhroni. O, ju të lutëm që tje pa tje. I lutëm. Jo, pa u du një juve, që në jatë qëndroj dhe këtu. Si të do. Po ha, që kemi andej nga shkolla juve? Mirë. Nora është një nga mësusit më të mira që ka shkolla jonë. Kam dë gjuar. Edhe në relacionin që ekipi i dërgoj i seksionit, thueshin mja fjallë të mira për ju. Pse nuk e bën drejtoresh, Kristofor? Vanjelej, të lutem. Në relacionin ju mereshit shëmbull për punën individuale që bëni me nxënësit. Si një mësuese që nuk pranonin ndërhyrje. Ju lumt. Si do qoftë, mos ma merë për ndërhyrje dhe dua që të më kuptosh drejtë. Po në një konsultim, apo pun kokë më kokë me timbirë, nuk do bëni të keqë si kur të kishit. Edi nuk vjen, i kam thënë kushe disa herë. E kërkon atën e mirë nga ne dhe nga vetja. Edhe herë në fundit nuk o sol mirë. Ju kuptoj, shoqja Nora, ju kuptoj drejtë. Unë jam në pozitë të vështirë në këtë rast, sepse jam edhe prindë. Detyra më kërkon që të japë të drejtë mësuesit. Me gjithatë, unë nuk e di që i mbirë qalon edhe në sjellje. Ju, si mësues kujdestar, nuk më kini vënë në DNI për këtë. Kini të drejtë, shoku, të sofor. Mësuesit e mirë kanë taktin pedagogik mbi të gjitha. Po këtë i tuti nuk do të ketë me asnjë problem, shoku, Kristofor. Nora është nxituar pak. Nuk jam nxituar. Pasi në emrin tim flas vetë. Ne djalin e kemi të mirë. Çudi se u bë problem si vjet. Dhe ku? Në matur. Vjet në matematikë ishte nxënës i 9-s dhe i 10-s. Si vjetra në fund klasës. Vanjeli. S'ka Vanjeli këtu. Po akuzohemi sikur nuk dim të edukojmë fëmijit. Në qovë se ka faj djali, ta qërtojmë. Në qovë se ja bëjnë përinat, kjo është tjetër punë. Vanjeli, të lutem. Nuk është e vërtet që a i për herë të parë është bërë problem. Në mbledhjen e rinisë, shokët disa herë kanë vënë duket meta që ka pasur në mësime në sjellje. Ndoshta Nardi nuk ju ka informuar. Ndoshta. Por ne si prindër jemi të shqetësuar edhe kemi të drejt, apo jo? Për këtë shqetësohemi dhe ne, shoku Kristofor. Kam besim. Më falni mua. Si do qoftë, më kupto drejt, aktivizoje prapë. Ngrije që ta rregulloj atë të shkret mesatare se ma hëngri shpirtin. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Nardi, nuk do vishti? Ko. A jo, po që ndrojt e pak më nora. Ne të duke tjeta si fush me lule. Pasaj vjen e mrimi. Pse të gënje, ju mërzita kur me mrua në fshatë. Larkë shtëpis. Pasem transferuan për sëri këtu. U gëzova se si do qoftë. Por jeta nuk shkon vaj. Ka njërës të pavë dhe servil që kërkojnë të rëmbej sa më shumë. Pronë private nuk ka, por ka akoma njërës që postin e përdori si parcel private.
Unë mendoj se njeriu që ka të drejtë nuk kapset këtë frikë. Sigurisht ashtu them dhe unë. Vetëm se të prishet humori dhe të vjen keq kur disa njerëz nuk të kuptojnë. Ti s'e tremur kur, po habitem. Jo, më kujtojnë se e bëj për inat. Ndoshta dhe mund ta kmerrin. Të marrin të keqen pra të punë. Dëgjon ora. Ata besojnë se djali të tyre i takon të shkojnë në universitet. Biografinë ka të mirë. Kristofori po kuadrën në komitet. Në dorë ka. Dhe hija Kristofori duhet ndihet kudo, si në shkollë ashtu dhe në klasën e Dvirit. Për shoqërinë tonë si djali një kuadri, si djali një punëtor janë një lloj. E pra në universitet shkoj ai që e meriton. Megjithatë ti bëj detyrën. Ngrije më shpesh. Sigurisht do ta ngrej, pa ata kërkojnë tjetër gjë. Çoje tash? Nuk e shpije. Po çoje më dëgjo mua, se është më mirë për ti. Po nuk e shpije, kote ke. Po shpire mori, qenë bi qeni se është për të mirën tënde, them. Po jo mor baba, zysh në orë nuk do të pranoj. Pastaj mos më pëlqen kjo rrugë, më vjen turp. Ku merresh ti mor butalla nga këto punë, nuk do të pranoj thot. Ora e peshqesh jeni pranon dhe mbreti pa. E po nuk e shpije. Po ti shpije se s'bën, e depses. Po? Nuk e shpije, ja. Nuk do të shpijesh, ha? Ha, ku lishi i qenit, ha? Ha, pa do vishti shpi, po sa që ka njisa kokën, kështu pa të në qikosh. E dhe pësës që ti. Ha, gjull, ha, ti. Pra, uja është e barabart x kosinus alfa plus y sinus alfa, ndërsa vëja është e barabart y kosinus alfa minus x sinus alfa. Ka ndo një pyetje? Velina, nda ju a shokve. Me le? Foli, Lirian. Gje ishim në uzinë sepse kishim punë prodhuese. Mirë pa aty nga lindi një problem. Mi ishtë rimati disa erë diametrin e pistonit dhe të cilindrit. Mirë po, ato nuk hynin tek njëri tjetër me gjithë se kishin diametrat barabart. Ky është një problem që e zgjidhë matematika. Ju mendoni se për deri sa diametrat janë barabart, edhe rrathët duhet t'jenë barabart. Ka raste kur dy figura, me gjithë se janë me diametrat barabart, mund mos jenë rrathë se nuk kanë qendër. Që në të more? Që në cika? Duke mos jenë rrathë, ato nuk janë simetrike, pra ne dhe pistoni nuk futet në cilindër. E zemë se ky është pistoni, ky cilindri. Këto të dy nuk futen tek njëri tjetri, me gjithë se i kanë diametrat barabart, sepse nuk janë rrathë dhe s'kanë qendër. Le ta provojmë. Kjo figure përftuar nga zgjatjet e brinjve të këti trekëndshi, duket si rreth. Po t'i masim diametrat, ato dalin të barabart. Me gjitha të nuk është rreth, se nuk ka qendër. Këto e në raste shumë të ralla, dhe ne duhet shkojmë në uzinë, ta shohim konkretisht. Dhe thuaj pastaj se si a bëjnë përinat. Mbetet tërë ditën me punët e zyrës. Ky djalë si ko s'ka baba. Kristofori jam. Kam detyrën me shkrim të djalit në dorë, po me norën. Notën 6 kam marrë. Si prind po flasë, më kuptoni drejt. Kam përshtypje që nuk është vlerësuar me notën që meriton. Jo, djalit ja di aftësitë, po i qëndrojmë edhe vetë mbi kokë dhe ai po mëson sistematikisht. Natyrisht, asë që kemi pretendim të bëjmë matematicien, por drejqit të haj,
Asnjë përmirësim nuk bëri ky djalë. Po deshët le të ngrihet një komision që gjykoj për përgatitjen e Eduardit. Mos ngelet hatri. Më vjen keq, Nora. Nuk është fjala për komisione. Shoku Kristofor, ankohet se ti mban një qëndrim indiferent ndaj djalit të tij. Se nuk i ke bërë konsultime. Se e treguar pa takt. Ata qajnë bile se ja ke bërë matematikën kaq gogol, sa djali nuk do që të vi më në shkollë. Nora, ne të njojmë ty. Ti shqetësohesh me të drejtë, po nuk duhet mërzitesh. Do të shkojmë ne ta bisedojmë me shokun Kristofor. Ja tjetë. Ja tjetë. Ja tjetë e shoku Kristofor. Nave, Gjuka. Erda. Qëllo, si do duke në gëshë atje? Mua më pyet mo, vjetë pashkirë sa një mo jetë. Si do qafë një humbi atje fellë, nuk në lejot. Lërë mos e nga u mërzitëm shumë ndje. Po i gjojnë atërë, miru pafshë. Niko, miru pafshë. Po që e lojtarë, mi thua, ti djetë hapo, këto ti po edhe unë. A, me të mjera qëllo. Këllis një kolli kishë bërë, kishë bërë për tërë kolli kishë bërë. Apo jo, shumë i zafo. Jo, po të mund, po va të puna këshu në kategorit pa, nuk bim kur. Ja, ja, shu, ja. Më falë, dhe. A pas taj, edhe federata nuk në ka mesit miriq. Nuk në ka fajn federata. Fajn nuk ka gjallën, po. Nuk lozin me pasion këta futbolistë. Nuk lozin, nuk. Nuk e kanë atë shpirtin e sakrificës. Jo, nuk e kanë, nuk. E pra trajtimi nuk u ka munguar. Qaj lav, jo, qaj lav. Them të kishim marat të portierin që Himara e mba në stoj. Shkedi kam atë bagabonin ti mun vala, ajte qanë si portierin. Ma kërkueti, por nuk e vash. Kam frikse me dhe të prapa bemsimet, ndaj. Jo se vjetë që dojtë e kesh mirë. Po e si vjetë, them, do t'a kreatit dhe në t'pik dyja. Se, po i dole pesatari e miri dhe le dhe dhe sudimit, apo ja si thuat. Bërë si bërë dhe nëzore kokën, që rataje. E qëti bësha shokuj se përse mu e kam për vete, për fëmijë le kam misu. E them, të dalë një nga sojnë me universitetë, se su për qameti. Po të dalë, pëse jo, pasaj me kje ka edhe mesatare. E kemi valaj, edhe mesatare biografin shumë të mirë kemi. Po që to i ka shkrepur në kokë djalit, ja doktorja dërmanë. E po, tani të them drejt në shpirtit, edhe mua ma ka gjeti. Koja plotja u doktor. Po për këto punë, ka komisione o qëllo? E ti, po për deshe ti, e një lafti të që i seksionit bitis kjo punë. Ka i vjetë komiteti. Dhe gjo këtu ti qëllo, urdo. Nuk bën hiq mirë, që zë njërzit në për kafenera dhe përdor të tila mënyra për djalit. Këto janë në kundërshtim të plot me normat e moralit tonë. A, ma more gabim. Dhe gjo mua nuk bën hiq mirë. Pasaj qështë ajo? Një e dy e më dërgon mish në shtëpi, nuk ka nevoj, vjen vetë grua janë dyqane me... Grua janë dikoci mish, se mos i thash pa djeva. Me para i more, me para ti thash. Qelo. A, manë shokëzorë, të lutër pëshunë se e kam djallë të benë. O, qelo, djallit tënë nuk do t'i bëhet, as një padresi, qartë? E dio i nga t'i fërë, kam qef të nëzirë doktor, këtu t'a kam halë. Po, nuk do t'ja hajë njëri i hakun. Me të të birë do veprojmë si pas gjitha kriterëve që janë caktuar. Të lutër më shumë. Ore, nuk do t'ja hajë njëri i hakun të themë. E pa, do ma bësh këtë, e dua nga ti. Nora, më duket se së fundi u gjendë mënyra më e mirë për ta rregulluar atë punë. Po të marrë vesh. Ne i sororën e dytë kemi mësimet e katërt në C. Po. Që të mos vijesh në pozitë. Jepja që sot ushtrimin Eduardit, dhe kështu nuk do ta ndjesh veten ngusht për para klasës. Të kjo mua, Nora, është mënyra më e mirë për të rregulluar atë mesatarën. Nardi, seriozisht e ke? Po. Nora, po mirë atëre, bëj një provim me shkrim. Dhe kjo më duket është një mënyrë. Nardi, jem vete. Një minutë, lutem. Minutë. Ti duhet ta bësh këtë gjë, më kupton? Leqi në fund të fundit nuk do ta marr vesh asnjëri. Unë nuk ka rëndësi nëse e merr vesh njëri apo jo. Por unë çuditem si mund të propozosh gjëra të tilla që ulin. Nora, të lutem shumë, duket se po e egzageron gjërat. Tani kupton?
Unë të këshiloj si kolegë, si me vjetër që jam, si njeri që i njoj jetën. Që është vërteta tani në fjellim edhe unë disa gjere kisha të fështita, po ja që duen bërë. Ta pra pak më elastike. Ky lloj elasticiteti mua nuk më pëlqen. Po bë, më në shurdhja dhe e mori tani, po ty nuk të vjen asgjë, më kupto mirë. Jepi e ushtrimin Eduardit dhe nuk ka asnjë problem. Edi. Se erdhe këtu? Konsultim, sëse. Bukur konsultim. Po ti e dakord me ato që propozon profesor Nardi? Nora, të lutem shumë, se Edi nuk din asgjë. Edi, pak më tutje. Nora, më duket se ke marr lehtë te punë. Dhe nuk po e kupton se duke ulur mesatarin Eduardit, ti po ula autoritetin dhe dignitetin e shokut Kristofor. Më Nardi, e shqetësohesh kaq shumë për shokun Kristofor. Mirë, po të flas hapur. Kupton, po të lutem shumë të mos e bisedosh me njëri. Nora, unë jam borxhli shokut Kristofor. Gjej mënyra të tjera për t'ia shpërblyer Kristoforit të mirën. Mos më kërko mua këtë gjë. Më Nardi, ti se kupton sa dëmi sjell Edit. Nora, unë e di që ti do ta bësh këtë gjë. Kur? Ashtu? Mirë. Atëherë më dëgjo më vëmendje. Për të fundit herë. Si vjet erdhe këtu. Po vitin tjetër mund të transferohesh përsëri. Ka plot fshatra, kupton? Po më kërcënon? Jo, ç'ne. Unë po të transmetoj fjalët e shokut Kristofor. Nga syra ti po vit. Dhe gjo mua. Mos i hap të lashe vetës. Ditën e mirë. Jo, jo, dritoresh. Kjo nuk bisedohet në telefon. Këtë ngjarje do ta shqyrtojmë në organizatën bazë. Mirë thua. Një gjë e tillë do të ndodhte përderisa nxënësi guxon të thotë mësuesit më ulë mesatare. Duhej ta kishim ngritur opinionin e nxënësve dhe të mësuesve më parë. Biseda me shokun Kristofor tani nuk sill gjë. Vlen vetëm sa për ta informuar. Unë do të njoftoj seksionin e arsimit. Nuk kam kurajo të shoh njerëzit në sy. Kaq vjet pune të më thras kryetari në zyrë, të më bëj rezil? Ule zërin, Kristofor. Të arri puna deri atje, sa të kërcënojnë çupën e botës? Ky është kulmi. Mos e do na dëgjojnë komshit. Shkujton ti më, se njerëzit nuk e kanë marrë vesh, që të gjithë e dinë. Po si, po si. Po fajin e kanë vetë, se mora mente tua ta timi stresi. Po si të vramt. Shpresa e babit. Dobësia e babit. Do jenë turp të dalë në rrugë. Kristofor, djali nuk ka faj. Në pun do vesh. Direkt në provim me tre turne bile. Fol, pse nuk flet? Të thash, nuk kam bërgjë. Shkova me profesor Nardin për konsultim. Konsultim apo presion në emrin tim? Ku di unë që kanë gatruar profesor Nardi? Mbasi djali ka të drejtë. Çthua moj. E diti që e kanë kërcënuar atë mësuesën në emrin tim? Edhe që për këtë më hoqën vërejtje të rënd. Edhe që nesër pas nesër duhet vetë të bëj autokritik në shkollën e këtij. Ç'më mbetet mua pasaj të bëj? Ë? Djali pacit. Huligan. Nuk jam huligan. Do keqje. Edi, ku shkon? Prapa djellit vej. Edi! Prita ty! Ku po shkon? Katë. Të tjeras me i pas? Nuk më hatë. Pse nuk erdhe sot? Do të futem në punë. Do t'a lë shkollën. Fajin e kam vetë. Ikik, mos rri me mua. Kam vështirë të flas me ty. Më vjen zor dhe nga vetja dhe nga njerëzit. Nuk dua të të bëj moral, dua të flasim bashkë si shok. Të kam sharë, jam nxehur, të kam përgdhelur. E të gjitha i kam bërë këto sepse gabimet i kam kërkuar më tepër tek ty se sa tek vetja. Nuk di, më kupton drejt apo jo?
E ke menduar në njëherë se si e kam qarru një jetën time? Ti e di që babaj më latë vogël, nana ishte në fshatë. 13 vjeç isha kur vajta konviktorën në Elbasan. E me gjitha të me mësime isha mirë, edhe askush nuk nërhynte për mua. Po kështu vazhdova dhe në fakultet, kurse unë e jo të më përpiqemi për avenirin tëtë, që ti të bësh dikush në jetë. Po me sa duket rrugët i zgjodhëm gabim. E tani e gjitha kjo barë bie mbi ty. Prandaj, po të duash ma thuaj dhe hapur. Në qofë se si e i zoti ta vazhdo shkollën, i dhem pikë saj pune dhe paroj. Ha mërë birë. Të isha pak mësuse. Eja, brëma. Jo, falendejt, për e presë. Nora! Urdhëro! Eja, se të kërkojnë. Ha, Edi, pëse s'ka ardhur shkollë? Më vjen zorë, mësuse. Do t'a lë shkollën. Më fani që ju kam shqetsuar, por... Nuk jam e që patur shumë, se të vijet i them profesor Nardi që... Nuk duaj që ta vjetë natën, nda që më besoni, nda që jo. Më falni. Edi, e janë shkollë. Ti kja që forca sa ta përmirësosh natën? Jo, mësuse. Do shta, do tjetë më mirë që ta përsëris vitin. Kam shumë për shtetje. Edi, ti duhet vish në shkollë. Unë kam besim të këti. Falenderin, mësuse. Eja, Brenda. Jo. Eja, eja. Të drejten, kam përshypin se Nora ka ndo një rezervë nda jush. Pa? Ose pse për ndryshe nuk ka se shpjegohet gjitha indiferentizëm i saj nda ideali tuaj. Po që t'ju them, nuk pranon as një farë mënyre t'ja reguloj Eduardit mesatarën, më kupton? Me gjitha saj nuk i kushton absolutisht asje. I the gjë nga ana ime? Po si. Shusish po vepron t'i thash, po merë në përkam autoritetin edhe dignitetin e shokut Kristofor. Ja, kështu i thash. I the që ka dhe transferim, ka dhe fshatrat larkta. E, që është e vërtetë, edhe diçka të tillë, kështu largë largë ja thash, po. Po ajo nuk donte të ja dinte, më kupton? Po. Kush të autorizoi ty që të flasësh në emrin tim? Urdhëro? Dhe aq më tepër të kërcënosh me emrin tim. Jo, çni. Unë nuk e kërcënoj. Të kam mbrojtur. Nga ndonjëherë me pa të drejtë, vetëm e vetëm sepse kam pasur dobësi për ty edhe jasi po më shpërblen. Ju lutem, shoku Krisa. Prandaj sa më parë. Që të dy do të shkojmë atje në shkollën tënde dhe për para trupit mësimor do të apohojmë me gojën tonë këtë gabim të madh që kemi bërë, qartë! Të më falni shoku Krisoforu, nuk shko të lutem. Të më falni shoku Krisoforu, por unë për të mirën tuaj, do me thanë për të mirën e Eduardit e për akte që edhe nuk pa. Nuk e dua dhe nuk e kam kërkuar kur të mirën me këto rrugun. Këto ishin disa fletë nga ditari. Nuk ka gjë më të bukur se sa tu japur shtë tjerve dije. E mbi gjithat bëhen njërës të vlefshëm. Në punën tonë ka ditë gëzuara, por ka dhe të shqetsuara. Në gjitha të profesionin tim nuk do të androja me asë një tjetër. Vajzë, u vonove. Yes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. A koma ti e qënë shko? Po është i vogël, më i Nora, kam frikë se i shtyp në i makinë. Jo, jam më i vogël, janë në klasë të parë. Ke parti këshu? Një pëllëmbësht dhe ka zëta qojnë përdore në shkollë. Bledi! Mirë mëngjes, i qëllo? Mirë mëngjes, për... E të nardi. A? E falashtë. E?
Mirëmëngjes. O, mirëmëngjes Çelo. Ishte kap. Mirë faleminderit. Eni qish vetë ai pagabondi. Një nga nxënësit më të mirë të klasës. Rrofsh se më bën qejf. Do mfalesh se kam punë Çelo. Ju më vështro punën ti. Mirupafshim. Të falë papaj. Faleminderit. Ama qeni ti Çelo. Pse? Ajo bëri sikur s'na pa kurse ti. Jo këtu, shoqja Vangjeli, ne e kej natin faljaku, ne akshu e asaj qupe i kemi rënë kotë, bobo se goj mjaltë dhe punartë. Kështu thua ti? Jo e them unë po e thot tër qytetin, pa për po si, po si, o që gërë. Akshu pa gjysh, a, do t'i. S'pas kej kurset? Ja, kisha punë komitet. Nuk thua të vërtit, me qëllim një vënuar. Të të qënë e matar. Jënë ditë? Ama dhe ti në avdikin. Ka dhe fejes në këtë botë. Po më presë. Ku shë presë? Miru pafshim. Miru pafshim.